Başınako. Mirë mbrëma, Klan Kosova, Diaspora, Kret Kosova, nga unë dhe bendi i mrekullueshëm i Robi Plakët Kurdon Vet, edhe Frusi, Qedora, Shazotëvi që jemi Ramazan, se te ati që shkëshe kënue. Qysh peqoni dje, ma e një mirë? A peqoni kështu veta, me naj stimulus. Allohu ju shpërbleft. Sonte e kam një musafir që ashtë mirë këna më knosh, me to e kam keqë shoki pota. Po edhe që të e kam shok, edhe një shoqe, të cilin e kam edhe kolege, a me këtë shokun tem, që s'pja përmeni emnin, kena më knosh mua bet, së shumë pozitiv, shumë jaran, ko gja budollë si une, kështu që sonë te, keni më knosh. Po dhije që na pa sponsora nuk mujnë as me mbjetu, as me nisë këtë emision. Pa energji, pa babën e birave, lashko. Ku shumë Ramazan, Zotë e shpërbleft, edhe me të natë mirat në familjet e tëne, po lashko ka dhe birë me zero alkohol. Qa këna me full për redrejnin që tjep energji prej ditës të parë që jëmë këtu, edhe krejt juve. Gorenja, e kumë përmen disa erë që një me kom shpe pej fëminis, këm posë gjithmonë, këna posë patres pëllë e monin men, me bëjlera, me shpëreta, me ketë, s'ka posë produkte këtira, po edhe si na dorzu kërveç me to, këna jena morë, edhe jena nëzë, edhe jena fëtuf. Sheratoni, hoteli, për momentin maj mire, dhe se besoj që mundët mi dollë dikush konkurencë, fitness, restoran, spa, dhoma, lokacion me të natë mirat. Po, këtu sahërt vi normal për Sheratonit relaxed, edhe bolli lëthë sot për rrugës, zakonisht dileve këthena për gërbetit, edhe i lëthë, po me një fitness të mirë si të Sheratonit, edhe me një spa të mirë të Sheratonit, normal që këtu vjen i relaksum, edhe mu po vjen shumë keq për kejt juve që jeni tu ninu, po onë e dëna me qenë një birë, se baba pa babën e birave nuk punët mja njësas emisionit. Po ku jëm ullën e sëd, jëm i ullën në këto ullëset një dyqanit më të mirit në rajan për mobile e për qka të dëni që t'ju vynë për shpite juja, kilometri 4 Prishtin Ferizaj, Solosi, Solos, këshen dvetmit janë një, Lomp, Ulse, Tavolina, pronë Solos, mëni me zbukuru shpine juj, me bo film, thejke njoni. Pro sonë të e thash, e përmena dhe maherët i kemi dy musafir, një shok edhe një shoqe, i kanë mikrofonat gati, si që përshifni këtu, po njerë po vazhdojmë me pjesën e temave, edhe të barceletave e mande shkojmë me mësafer. Temat jënë, këbozu bo që kjo me qëto shtrejtime që i kanë shtrejtu me vaje, me benzine, me naftë, qërë tash një shishe vaje, plus 5 redrejna, 100 euro. Që në erë në për diskoteka, në për lokali, kanë përësit vodkën, po, tash, një shishe vajo problem, edhe 5 redrejna, 100 euro, qëfar kombinimi ishbo vaj me redrejnë, për paramenoj. Shkojmë me temën e rodhës. Këto ma kanë dërgu, që më përqenjë një nëzise, sa Gjermanisat, Austrisku, ku folet frangjishtja, jo, po e Gjermanishtja, stime le zushtë, e në shikë mirë, a në foto, a në vashë, zje, ku me di që është që të më thonë kjo, po që po është e maka për këthi. Dërgoma një foto patesha, ja ka lip dikush, zakonisht mosh këti lipin femnave, një aqunaj fotografi të sulak, e i ka thonë, që ma një patesha, ja ka qua jo këtë telin,
Pa tisha, bëllë e menqë me kua kun. Shkoj me tretën, ku jë djoll jem, ligjerota e më bob. A je të mësu heqa, jo, po mëre prej mëngjezit qëtu jem. A lokali e kua emnin kafe bar në ligjerot. A i luet qka ta në ditën me shëshnija të, boba paguj semestra. Shkoj me të katërten. A më zoti, ftyrë një marrës që ti nga kushe ka bo, qëto po. I look like a fox, ha? Vejlpën. Që këtë qeni, në me qëndë, ka telefon ratësa, patrës të dinë se të mirësh me qenë. A kita është, ja? E, këj i bardhi, sa më jetë, ha? I look like a wolf, si ojkë, e vërtet me dollë, që këj notë ndikun një me do këtë si ojkë. Që këj i treti që s'pëtëm, patrës të karantë. Sa më jetë i zi, ha? I look like a bear, ha? A bear, që që dojnë këti ju arushës? Bear. Edhe këj e thë të shtim, po këj i vogër ka qëllu. A që këj kotër të sharap kështë e s'ki nevoj me diskutu, as me komentu për mu. Se për do këtë si Faruki mu qëth. Më romë me një koncert, u orë njoni ma buni, a e më është me di që shë komemni. Thave që më sëmë gëtë, to shë jësë për të ngusë, tha Faruk. Se dhe me ato për ngusë shumë në emision. Tha shke mujtë me posë dhe me në tërë dhe mazi. Shkojmë me të fundit, a e kemi edhe një? Kanabisi t'i bënë sytë pak si që është pokësh. Si në gjëmë. Kokaina, sytë për t'i hapë ka bebzat për t'i bëjë ka qështë dhe që, a këj të reti fatura e dritave, kështë e rrymës kër i ka horë, që që i ka hapë, Ljoshka. Në regull është, me tema e krytëm. A e një gothi për Barceleta, u dhe muë të revlazni. Ko shkof mi, në gjëmë dohet mi shti. Po shkën, ta shqish ma ka ndërgu këta një mafjash, s'ka nevoj mafjash, në që të mëndër mafjashat nuk silën kështën, se të mësë mafjashat nuk shkën që paptore, ta shkën e për restorana italian. Edhe për rësisi një gotë ven, edhe kërja që ta e mja provu, të me konë mafjash i Italis, a i dinë, po me konë mafjash i Shqiptar, ja që të venën me provu, a i e dërë. A dinë, ato të vogli që ta japin me provu venën. A e tunë kështu pak edhe e derë si qajave. A faktikisht du të me provu ose mi marirë. Po shkën një mangëp, mujna me thonë, një matrapaz, në që baptore dhe nërvaz, edhe për thëtë skaristit, bëma një peshë ma shpetë se për ta shi familën. Aja bënë zëtni ka dole se jënë do tjerë në renë para tje. Bëmi ma shpetë se bashkë atë nonë ta shi ta kolli që baptoren. Edhe tërë kjo mafjoshi jashtë, kështë e pofoli me telefon edhe e lezë një cigare. Edhe kështë e mi pritë që bopat, nësat bonë. Edhe kësë karisti ka qëllu frerë. Edhe qështë mja këthit shomën, se i vjeni nati, se para këtë mështerive aty e shajtë, a edhe u bo më ngëpë, ta shmë që më rrej me të s'ka, e sopë. Edhe a i të fulë me telefon edhe të lezë një cigare, kështë e dhe që thithin këtë edhe filterin a kollin, që ta më ngupe. Edhe pja më pëshën kështu me ato që i rëtullon që bopa, që shithojnë ato? Edhe pi kërset gjam. A me ti që i krejt? A i po, po, që ti krejt? A ti në kështu e po. Bëllë caru këtë që bapturës. Luqka. A i po, po, kështu që ti krejt? A ti në... edhe që kjo shumë fani atin të qia teshin femnave zbëmre femnës mja tesh fër dush me dosht me respektu aty ku dhët me kry pun të mirë jo mja tesh fër të mesajla ta notën keme të edhe kur qërë në shpia jo nëse je të kesh që mi bësjeshit e tua mesaj nëse je të flejt që mi andrat e tua. Nëse jetë të kojtë që mi lëtë të tua, të dua zemrë bre të dua, e me zemrë a ketë, mesaj. Kjo, ardhët presje, zemrë për momentin një mbanjë të dhi, qka me qubre, luqë? Halo bashkë këshën, se ti qysh, po? U thamë nëllë një pëllës dje, mirë dita, është mirë dita. Tha, i e i vetëmi që pëmoni rypën e sigurisë sëtë. I këna nëllë një 300 vetë, a i vetë mi e që pe mon rypën e siguris,
kena vendos, ministria ju shpërblen me 500 euro. Po, na jena kurioz, qa ki me bote me ato pare? O, pasha, shvitre nonsë, nesër pa e registruat të shkollën se lo. Me tërë kej bjerë që s'ka pos, lejaj. E kish pos, boba, një gjallë problem. Nëso boba i Farukit, bre. Se Faruku problem. E kish pos, boba, një gjallë problem, ta njëtën, edhe dikur derpi shpis, gjalli, mas një kuet gjatë lemrot babës. Baba, ku je bre o biri, shola je mush men, gjalli, qevala babë, Luxemburg. Baba, u e që i fshanonën se kërësë mush e men, edhe në burg edhe në lux. Ajë Luxemburg, Luxka, kishë edhe në burg edhe në lux, ku ke poti Luxemburg. Ta shune të indru e emna që shune për Barceleta që e përdërsha Hamdin, Hamdi, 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 ku gjeka njësë dhe me më thirë, Hamdi mu, kështë në për, se në mësë ta gërbet qartë, kërë përshke jashtë, Hamdi. Edhe, po, thash kjo që ma ka dërgu Barceletën, i kanë gjitë emnat vetë. Shaboni, tha, gruja jam, Shaboni të vëllë për grune vetë, tha, gruja jam, edhe nuk ko lejet kire të e kishë bli kërbë, hebre në unë, adhën, këtë trend e në këto grotë, që që Selmoni. Uajo, jam ja kuzhi, 20.000 euro ka përësit, lidhe me gatu s'ko. Kandia. Uajo, mirë. Asaj temës ja këmë gjithë 100 konduma. Në qëndë, a nuk ko karëtë. E mërë hamdi zeza. Ko, kushi, ko. Vazhdojmë me marketing. E, më stupim kë. Shkojmë pra me musafirin e port të sontëm i cili është Please welcome Ismet Munishi. E këmë ditë që keni me zgodë qëta. E, mësjafirja, mësjafirja e dytë e sëndme, jeni mësu me po një kukull të që keni pas jove në kaliume, po sënte e kena zavënsim një kukull live. Eftojmë në skenë Genta Cona! Këmë di që e zgatë një dhe me qëto. Nise erdhët të këthej këtë lompën, që e këna posë të nërë për me nëzitë dërë njësë të eki, po në epizoda jo. Inshallah, kime konë që shqie gjithë se kur të nëzitë me të majtën. Ismet, mirë se erdhe. Mirë se gjitha Robert. Falendit që ke pranu me orë, mas pari se tash në Ramazane. Jo, ajo klisheja ja, nena, knena, po... E ke bo një emision alalë qoftë. Por, zotin. Seriosisht për ta. Falim deri, ti e të që njëra në moti. Edhe bendi... Êshtë fenomenal. Edhe bendi është... Fantastik. Fantastik, fantastik, fantastik. Bravo, bravo, bravo. Një duartë rukitje për bendin. Edhe studio dhe gjdo gjo. Bravo të qoftë, Robert. Falim deri shumë. Kretë kush vjenë, thotë që ma mirë do këtë live se... Kështu, atin... Live zë se vishëllën televizion, është studio Keksi. Gjent, Robe, si je, a je mirë? Gatë që të shërë. Nuk e pata shumë në problem, se pri skenë së skenë. Pri studio së studio, bravo. Sonë të këna më knoqë muhabet, ka shumë kësi fonsat futbolit e... Kemë diska edhe për të në. Kemë diska edhe për të në, po. Edhe pse komuniteti vogël kështë në numër, po, jo, jo.
Kogja? Kogja e dojsh. A trajner? A jeni kone në herë bashkë, kështu në për intervista, në për këto? Po, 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 e sportit si udhëhecës emisioneve, edhe unë edhe si futbolist edhe si trener po bëhet veç një kohë, kështu që... Ama nuk kemi plak, a? A i smet? Heq, a shë vlerësojmë publiku. A na pjapojnë arraf shvetit. A shë vlerësojmë publiku, na sërë që po dokëm edhe fort keq. Kështu në karoseri, masina... Vesh po më duke të Roberti, po duke të apet ma mirë se krejtna. Po që, ta shi smeti si u martë. Roberti, se nuk e din shikust, halo bën skleka para se me donë shëherë. Po, që ajo për e manë. A doli ma e goti, so është dora nërë, hajde një kanon e gjisën e, a dhëtë në më të serinë. Definitivisht, edhe para se me donë në koncert, kështu jashtë kër përshkoj, hotela që s'kanë kështi fitnesa, pa i bo një 200-she, 4R-K50, o ftyrat, skuqet, qarkullimi, gjokët, do kësh ma mirë, vetë qyshë dhe tesha të rinë ma mirë. A bo s'likat e Ismet? Jo, se cëllë njeri e ka para se me dalë në skenë, ose para se me bo, e ka një rutinë dë vetën që e për cilë. O shumë interesant, për shambull, on para ndesheve të forta, për shambull, pi në herë në i qëtësusë. Se do të me konë jarë zakonisht i qetë. Kur kam na i ndeshit që pak si ma kështu, e që edhe na i gotë për mu konë pak ma... Euforik. Pak ma euforik, apo këptonë se loja e qetë, unë e i qetë. Jo që duzë shpesh me po, Ismet babën shumë euforik ndeshit. Shumë të që apo dënë me pi. Shumë të rëndësish me që. Apo dënë energji, apo dënë pak birë lashko. Unë e kësha pi një redrejnë. Një redrejnë. Pasha zëllë, tisë në kanë metë. Jeve i pivë që i ka thonë, të s'ka ditë po. Qisë me të boba të ftoftë, anda ta qili se s'mu në shpithojve ti. Gjelëvërt, kështë e dhimë bori i stadionit. Që, babo, ki edhe uj ndeja, kjentë. Une me uj i Mirjam, po falim dhere të shumë. Super. Po, që kem të folë për, këta i thojnë në Shqipëri, pompa. Pompa. Gode. Ta është atë në Shqipëni, një me bo më të pri shkeri, a ju ka ndodhë nëjë më të pri shkeri në Shqipëni, edhe me bo më të adhonë nëjë numër telefonit, nëjë mjeshtet, nëjë servisit, shonësa s'ki me të kuptuaj, që se më ka rokë një një mbraneke, i ka rokë fori, edhe një zhmigat, dhe vëllë vëllë, sa keni, qëfar fjalli kanë, kështu ketë tjera i kanë pjesët kjeri. Kanë, kanë, edhe fjalla kanqeloj, më ka bo shumë për shtyri. Qëka është e? Kanqeloj, cancel, kanqeloj. A e ka kanqelu? Kanqeloj. Që, na me qalu. Preja në kom dëgju, do të të thonë, po kanqeloj. Oso, mësë marveshja, so, keqë kuptimi buët, Shqipni, që ka bojo. A ta palamburi e ta? Se a i njoni të qaluka pak atin, edhe kjo Kosovarja e bëna tapallën burjeta, tapallën që s'keme të, atin kështë a i tapallua të shqipnija, më sfrulli para frësime se kjo e ri. Edhe me shumë fjallë në Shqipni më keshët, po nese për pompa, që i ka po a i ploki, do t'jem tri të bua s'kleka pompa, të bua një këni afrut. Jo, bat jo a i keni se femna ju pas ka ikë, në dhe në kështë s'kini kërkëm për funja i plokë, s'ka po kërë s'kini. E nese, më s'doni pe i teme. Kjenta? Ajde, Robi. Tash, a jetë në emision të sportit, kështu tanë kohën, a vetëm kur ka kështu si... Jo, une do tëtë jam prej sezonit 3 që ka fillu, në fakt është edhe ekskluzivitet i Art Motion, që i kemi marrë të drejta televizive për Champions League-ën, gjo që është gogjani big deal, edhe për që ata po lavdrona, pa e gjeta edhe mënyrën matë mire mu lavdru në emisionin tonë. Për ndryshe është një ndër kompeticionet nështë ta matë rëndësishme, është kremi i futbolit, apo jo trajner, se ta shpodu me qitë Superligën kështët Kosovës poshtë, po është realitet. Edhe ta është me Superligën e Kosovës, po mbjen pak ma pak mu marë, pa më varse që i kam edhe lojmet e përdiqme që jap edhe informacione që andodhë me Superligën e Kosovës, po kryesisht jam me Championsin. Gja që s'pe kemi shumë shpesh, po ato ndeshje tash ku ka fillu edhe mu bo gogja interesant, sepse janë edhe qerek finalit e perfekt. Ata ka një mu që
Në familje ke pas futbolista? Pa tjetër. Babin? Pa tjetër. Po, shumë. Agjen, Gjoni Agjen, dhe në ketë po. Krejtë familje, sepse ta shdorën zamër në për stadiume ndryshme të Europës jemi rritë. Se s'kemi pas ku mu rritë tjetër, kur krejtë familje e në kunë që atë, do më thonë, tu ka imponu deshte apo edhe s'deshte. Ma dhe me kalimin e kohë, sigurisht që ka hyje edhe në gjak e farpune edhe Gogja mirë e kom gjithë vetë. Bravo, po dhe, Bobi, Agja, Djali, Agjës, një halë që e ka. Po që është i gjithë e? Besa edhe doja, po e ka pas një farë lëndimi edhe nuk mujti me shku pak ma tukje. Doja është edhe shoki Ismetit në Lakrisht maherat. Bravo, nëse jo gazetore dhe moderatore e sportit, qëfar profesionit e tërë këshë? Kështë e posë. Ja nuk e di, nuk e di, Robert. Ja nuk e di, se kësha po vetën në shtatë që tërkon. Nuk e di. Jo dhe mu në pysin shumë shpesh, përni me kështu bëllë punëtori, vëllohet edhe taksis kësha për në atin. Dëshysh përveç muzikës, dëshysh për mdo këtë që jemë. Se të flenë që ajo, në shumë dhe që jemë për shumë vite dhe mandej është pak e pa pranushme me po vetën tjetër lami edhe pse jetës nuk i djetë, kur vjenë është anaj ofertë pak ma e mirë. Me po në ngëri e një. Mira, si djetë kur njetë. Ismet Boba, pse të kam jetë që kjo Ismet Boba? Se o baba. Pilashke si kam jetë, po. Pilashke si kam jetë. Se o baba. Kur kom lidë, Mari Bërë e këna posë pjovar në lashkon sponsor të klubit. Këtë në herë. Po, bile u mërzitëm, se ja lanë emnin një qahit Titanic. Edhe tash njere patu Mari Bërë pjovar në lashko, e mas anena Mari Bërë Titanic. Këtë janë nisë më mërzit na, se më së pofundosëm si Titanic. Po, si Titanic, po. Baba në kam jetë. Po dhe se kena përdorë në Prishtinë. Kena përdorë në Prishtinë dhe dyqysh. A, baba, Shqipënie ka nona. A, këj qenë ka nona. Për moshkull, adin, po, këj ishte nona. Adin, kur jena i mirë në diqka, adin, po. Ama në Kosovë, për shqitë mësë Prishtina ka posë baba. Baba, baba, kështu që ty të kam e që ajo se, edhe që të kom jaran këgja mëtje dhe, edhe i ki sens të humorit. Edhe për futbol je konë gjithmonë, kështu që po mdo kështë që shkaj. Ma jo, është një ndër trajnerët ma karizmatik që ka Kosova për një me, dhe ndoshta që ajo e bëm pak ma të veçante dhe për që ato edhe... Vesh mu shkanera se shonë, bre, adin kush po thot e? Pak me shonë, bre, ty besë si dzerë kënë ndrej programin. Për që është në forek është, po edhe është knaci shumë e malë. Ja, bre, në më në një smet, qysh më zme Kune si ej, bobeja ti prindit. Që i dhëtë mësusja, mos mëj me dërune, ty thyre prindin, shumë përshoj ke qajtë mija, vjena i popa vetë, thëtë, zëtri. Unë veç përdu me ditë, kumë, subre, së ty ko ke zëtnija, i me kravatë, me qështu si, o ne. Aje, shonë djoni. Po, dhe, po. Aje, nuk e di mësusja, adin, pasha zëti, nuk e di kumë su, kështu me shojtë, të shpijarin mirë. Po, po ta pëtë premë të e që kur të e që e të shpia, pa jash. Aja. Dhe me kësa të këka mësu, po. Pas i zmet, për pos gjuhës Shqipe, qëfar gjuhë tjera din, tuja? Turqesht, anglesht, rusesht, slovenesht, sërbesht. Rusishtën e dina, thire, po ti një më latë, kam fëj. Nëse e ki një të vicinë, unë asaj su, se më shesë e valojnë a ke ljodhë. A që kështë ditë nëjtë, 2-3 fjallë rusesht, diqka? Privjet, oqin, harosha emisja të fërë, peridaqa. Malë djecë. Ta, spithon putinit ku gjitha, se qash për më përqenë kjo emision, ta më adhen, gjena, ha s'kanë qa këqyrin thmija. A këto thmija, se këqyrin isë. Unë e për këtë këtë. E ku e këtë ka rome mësu? Kom lytë nuk rajin një vit e gjysë, ka fundi karierës edhe... Aterë, kur kom lytë, ne... edhe rusishti o konë si gjuhë zyrtare, sepse o konë tjetër rezhim, tjetër konstelacion shtetënor krejt, edhe krejt e do me thonë rusishtja flitët në to, masanena dhe si kur po në isha si menager i futbolistave. E pos kontakte. Non stop kontakte, edhe është ajo pjesa, do me thonë, nuk e flasin, nuk shqyën që i flasin gjuhë të huja, gjuhë në angledhe, aty e dinë rusishtën e në regulli. Qashtë është? Funkcionon si bot e vogël, qashtë është? A të kam jetë në shëqnikështu, në kontakt, a ke mujtë me kontaktu me dikon, që tash që ka të ndodhë atje? Po, kemi kontaktu, unë e kom një shok edhe partner që e kom pasë
ai ka qenë bile në Mosk, kur ka fillu lufta në Ukrajin, ai ka qenë Mosk, familjen i ka pas në Ukrajin, masa nena dul në Bratislav, o të bo me familjen bashkë në Bratislav, tash është në Spanjë. Edhe, me thonë drejten, jo për më lavdu, për jemi, jemi kujdes për shokët dhe për kush që ka pas nevoj, do me thonë për... Bravo. Jemi kujdes. Dhe të kena përjetu këtë sen, se nështë ta për popoj tjerë, nuk i do këtë fërt interesant, atë në judhimet e i këshyri lojmet, po si na që shë përjetojnë që akoni fotografi di qka të treni, këta të Ukrajinës të elshu, po original si ajo, na kur pa të mdojnë. Jemi për kujdes edhe krejt, krejt dhe me thone kam pas ftesën edhe me ardhë këtu edhe, është bile një klub ferizoj që o dalë me qëndrim, një klub i futbolit o dalë me qëndrim që i mirë pret dhe me thone, futbolistat, familjet e futbolistave o dalë klubi me komunikat zyrtare që i mirë pret. Por, ataj e kam pas liberalizimin e vizave dhe shumë ma kolaj ju do këtë më integru dikon në Evropë, me fillu me ponu, dishka derisat kryet kajke. Super. Genta, apo një është ciklet kështu kur je në emision e rëthume me moshkë, me djemë shumë, se po dhe... Jo, për kundra zi, jo. Jo se është heqë si kompleks edhe ma herët, edhe normal stajja jo krejt përvoja shumë vjeqare, për ndryshe nështë ta ma mirë ndina kur jo me rëthume me meshkuj se sa me femna. Definitivisht. Edhe ma pak kom shoqe se sa që kom shok. Se kom ma shumë shok. Në mene që ndodhë kjo, kur je, kur do kësh mirë. Femna pak kjenë mashtë dhe të këshyre, të ajepin një të shtinë siklet pak, a moshkujt, është që po të këshyre, se je mirë, atyre dhe të vjenë mirë, dyqysh. Unë e që është të menoj, që të këshë pas femna në emision e rethume me femna, si shenë i mirë që është për njësh me moshkujt. Jo, shumë e vërtet, edhe është realitet, nështë ta dhe kanë kalu shumë vite, dhe po vetë profesioni jonë nuk ka që... ka shumicët femnave që kanë qifë me këqyrë futbol, ose kanë dohtë për shambull në ndonjë ndeshë shumë e rëndësishme që ka qenë, unë nuk jem dalë. Kanë dohtë krejtë shoqët e mija dhe më kanë thonë, eja, jetë normal, pse përshë qënë për shambull që të filan loje, po që për mu ka qenë shumë e rëndësishme dhe o dashë me rejnë shpime, po, qatë loj, edhe nuk jem dalë. Po dhe po, shumë mirë. Gjo që është pak edhe pse, fatë mirë se është kove të fundit, viteve të fundit, më i me thonë Robert, që kam fillu femnat, ko gjo me për cilë, me ardhë besedhe në stadium, me mi pasi, tifoze, po dhe shë analiste kove të fundit për ishojmë, kështu që kjo është mirë për neve. Qysh nuk ka mirë? Është mirë, se në atë ko kanë qenë shumë pak, kemë ujtë minu më rungishta, 2-3 kemi qenë krejtë. Sa ke ndryshu në aspektin profesional kër je bu nonë? As pak. Heqë? Edhe pse këtë përgjigjen është ta ma mirë kishë mujtë me dhonë në publiku, po as pak. Besa edhe kërë jam konshtatë zonë, nuk ka pasë në ndryshime shumë dojat e une, kështu që... A ki vojza po? Po, është vojzë. Vojzë, a? është vojzë, du me thonë edhe pak i bënë 3 vjetë, edhe po presim për 2-të në asetë. Shola, në që i vode, për 2-të në 3-të në. Kako, kako. Ismet! E, stashe, që kjo fi tjera onë është. Ismet, e djekës. So e kun trejner i Balkanit, a i kjera pishmon njëherë që i pateshojt gazetarët për një penal kundër Prishtinës? Ja, si kom ra pishmon se, edhe qka bëj, do me thonë nuk i bi pishmon kur. S'kthej e shmrova, po dhe me thonë pëse që shë bona, që ajo ka qenë... Jo, edhe në... Shpeki një vetën? E kom një vetën që ashtu edhe, one... Saj përket bile futbolit Kosovës gjithë kom drejt. Edhe gjithë vinë të fjallët e mija, po mas 2-3 vjetë, po po vinë të fjallët e mija. Mire kishë pa i kishë ditaj. Edhe e kanë lypë, sepse on thellësisht besoj që gazetari do të me qenë shumë objektiv. Të na gjithë shka, jo veshëm futbol, po gjithë shka në Kosovë është ndome në grupet interesit. Me thonë, pak i njerës që pasqyrojnë realitetin. Realitetin, po. Po. Edhe i bëj si tup tani që aty edhe ja u shiloj krejtve dhe që në po. Po dhe po. Ismet, po me qenë se ty po i përgjëson të ashtë gjithë. Jo. Atëher pranon me qenë edhe prezent në për emisione, për shambull kur janë, pi krisht që ata... Spërshkaj. Po ke shku brej Ismet? Jo, spërshkaj. Ose gjithë ke pas që si probleme me gazetarë, të njëtën. Po, të njëtën kom pas edhe... Po, këtu... Të njëtën kom pas drejtë. Pse bre po thuj Ismet? Të njëtën kom pas drejtë.
Edhim, qëre, publiku... Kanë ndodh debate tila me pas. Si kam pëlqy pytjet, Ismet Babës. Trajnerit nuk i kam pëlqy pytjet. Edhe kjo vike, si pasoj, Robert... Kështë ka bëshë të pytje? Si pasoj e rezultateve ju të mira që i ka pas. Besëm, po... Allojmë, kur s'knoshe... Si të mund ka qenë, do me thonë ajo që... Pra po themë, është shumë knasje e madhe me pas trajnerin Ismet Munishin në emision, për shumë arsye, se është i vetëmi ndoshta që din me kriju atmosferën, din me konë shumë euforik, shumë motivus, shumë, po nga një herë dhe i ngoqën, pa më varsi që po thu gjithë mund ke pas drejt, unë prapë po mendoj në kondin tem që nga një herë edhe i ngut pak. Gjem të apim bronë, se pikrisht ata kanë qenë të klonit që... Pikrisht kanë qenë disa gazetare, analiste... Qashtu ka qenë situata, dhe me thonë? Po publiku e dinë mirë qa po flasën, edhe më kuptojnë edhe kur edhe pse edhe qysh. E nervozat në fushën e gjelbërt, edhe të shomet, a i ki për show, a i ki qashtu vetë që të vjenë, për mënej, për një me. Ja, i kom për një me, Robert, se sigur ti që i ki pasion muzikën, po. Unë e kom pasion futbolin. Edhe... Qashtu është? Edhe, kure bon një punë me pasion, ti fokusum 100% aty, ki edhe emocione, ki edhe për jetime, nuk shumë ti si robot me najt aty edhe. Qashtu është? Edhe këjtë ndodhin natyrshëm, edhe ato do me thonë, se tash po flasëm veç për shamon, edhe motivimin, kur ja u bëj lejtarve, unë e një. Nuk është që dalë aty u shtrejt e shpia, që ka me folë, unë kur se di që ka me folë para lojës me lejtarë. E te kom, qështu në emision s'kom, skenor, ketë spontan është edhe disom kanë kritiku, disom kanë pytë, Allah i leke posë kështu pregadit në që i shojtë e bendin. E këm posë mësafire Soni Mollën, edhe tu bu mua abet diçka, unë e kriti një këta. Edhe ta një farë mua abeti aty me zveti, unë kënë matë vjetër, i kom dy vlasnit, i kom bend, ta mën puna, mi shojtë në kështu, pa e ka orë shumë spontan. Edhe në kështu folë me Soni në këtë, edhe do isha mu koncentru edhe në përgjigjën e saj dhe pëtjën e i nisha krejt. Ta vroj ke vejshin distane. O që ke faruku, ma më nja. Me një gitore, tak, me babukën, me Patrisin lonë, të e me që akon bëhë, që, edhe, që, qëtë si bedi se pide. Edhe, po du me thonë që definitivisht është ketë që të vjenë pej... Natyrshëm. Natyrshëm vjenë, po. Natyrshëm. Po, po. Ta shketë komendit e më po të mishë këj bendin në në ljotë. Ku, Gjenta. Dolim pak për sportit, se prap kena me folë për sport. A ke qenë të shtyrja për granitin vlonë, me ecë për para në karjerin televizive? Po, pa dyshem që po. Kom dasht me po të e njoftë të qëfar tipi është, edhe e do në skena, e dojnë edhe gjana tjera është, kogja edhe aj... E dojke dhe fifi, valo. E dojke, po më doke që e dojke, po nështë allë nuk e ka dasht, ati ma di u kriju në do farë pik pytje, po si do që ti, ata i din punë të të në mas mirë, të se unë e mu nuk gudzoj mu përgjish kur që, se mu po mi marim për të keq, kështu që... Qashtu veqë... Veqë e di disen që kur ishë qampion si të marteve, prajmi i Big Brother nga ka kalu me shikushmeri. Edhe tifozat matë mdhejt të ekipeve nështa gjigante të Europës, nuk veshin asë në emision, asë nuk e këshyrshin lojen për shambull të Championsit, po ishin të fokusum të Bigu. Po ka qenë interesant se për hertë por me ftyra publike, me VIP Big Brother. Mire kanë bo. Edhe kanë organizu mire, kanë bo mirë. Po, atë ka pyt graniti që apo dhuj motra me shkua, qysh atë e kua të arë. Po, edhe i kom thonë shka, po nuk e kom ditë që ka me pas qaq të fështirë për mu ambientu aty, me duru gjithat presion, po të i dita shtipin e granitit që është gogja i hapën, gogja adin hajgaregjie dhe bënfore, thusha, mundët me t'i kalu letë. Presion i kamerave të një njëri që sumësu asë dhe një herë me pas nështë a kontakt drejt për zdrejti me kamerat, për një me ka ndiku gogja keqë. Po. Su që ju ka nevojit edhe një kohë gjatë për me marrë vetën mas dy mujve që ka qenë aty i zulum. Dja, liri, bukërash, e kalen ato. Ismet, herë jenë Prishtinë, herë në Gjilanë, herë në Suarekë, apo të bjenë me po femna, që po ta mërmenja ku jenë matë bukrat.
Së tash unë menoj që gjenatët e mija janë shumë të bukra, edhe të femrat, edhe të moshkujt, po të thëmë, kur së mënësh me pyjtë mua, aty se për para ka pas dalime, Prishtina, se janë kondicionet që tu, teshat e, kanë ditë mu veshe, që tash ku do që të shkën koncert, mëre me Suarek, me Malisheve, me ka do që të shkën, rinit bukur. Që ta mërë menja, a pajtu është edhe të ajo? Tash, qëre popli shqiptar është... Grace bukur. Grace bukur. Mirë me vesh, edhe djemët edhe qikat ponë me thonë drejten. Robert, jo që jëmë plak, po one jëmë dashuru vonë, 36 vjetë, apo kuptan. Edhe e kam një gru, zemër që apë do me ongër, qërë veshët që tomë, rrinë shumë gati, edhe na që një 10 vjetë jemë, po e kemë lidhën sigur me konë të kalu. Kalo, që ashtë, sa mirë. Unë jëmë shumë i lundën, po të kalëzit drejtë edhe, ti e dinë më që a kemi kalu, na. Dhe së drejtë me fëtidhë. Apo kuptan, tash nuk bënë me, po si e kona të armenorën, dhe me thonë, ma moti u. Ja, ja, moti është kona, ja. Mësë kesh kuptuëm. Mësë kesh kuptuëm. Edhe, po tash jam shumë rahat edhe, puna e trenirit merë shumë energji. Une në stërvitje, në shpe, po mirëna me fëmi, dhe me thonë, po... Dhe nuk i kofërt me mi analizu tash ku jenë matë bukra, ku jenë matë këqia. Pas nuk po dalë, unë edhe këjtë komunitetin e kom që më rëdhojnë mash që, apo kuptane... Qashtu? Zdi sa mujta me të përgjigjën pytje. Jo, jo, po, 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 qëre do shte mi ikë pak edhe një kësisht edhe një përshëndetje grusë, që së është more me doshtë grunë, edhe me përshëndit, edhe po, është shumë mirë, është shumë mirë. Me pasi si njerëz, ma shumë si ti, që dalim publikisht trajnerë, që dhëtë vjetë në duke të sinë atë thu si atë kalu alo. Mas parim i njuhjen, edhe respektim për flutërën, ta është duke në zemër, se... Qëre, na jena që ta është dashtëm, zdashtëm, jena të famshëm, ftyra... Publike. Publike. Ftyra në përshpia publike, aty në kështë. Të që zdinë, aty në po. Unë jem ftyrë edhe në shpip. Qërë, edhe qëtashti... Publike. Edhe qëtashti, kur është një dishka, se mu marrin lakmi shokës që shumë flasë me grunë. Me dhonë, se zakonishe, ku je, anena? Unë i dhëmë shpirë, zemër, apo merë vesh. Shumë atë ishë. Edhe ata më këshyrin mua, apo merë esh, që është po full njeri. A jeti qaj zbe të boba, që? Rezikshmi, apo kuptan qaj rezikshmi. Ti qatë. Qipishon njerës dhe gazetort, dhe të klionit. Allah, aty të gratë që armatosëm. Sko aty. A që ata që gonë në telefon me gratë veta që ashtë... Po dhe ato këtë e të edhin fërtë mirë që jënë me shokë, adin e bërë, ani me burë jemë, ani. Ani se sa të vishë. Ani me sa të vishë të shpia. Ska vërë. Ani veç që thëtë, bënit falja në anushit. Krejtë thujnë që Afrim të Vërloni është baba. E ti qka i thu babës? Tokio super trener. Edhe, unë e kom shokët mirë Afrimin. Afrimi ka mas shumë ti tituj. I ka 4 tituj. Afrimi ka 4 tituj, por unë një farë forme në kur se këm po dhe me thonë vetën konkurencë me dikon. Sepse na jemi, për shembol, sikur këngëtartë, për krejt ka punë. Qashtë. Po këpëtan edhe trenerat, për shembol, se cili e ka stilin e vetë, se cili e ka... Ka qenë edhe Afrimi që ka qenë pak ma ndryshe se stereotipi trenerit Kosovës. Edhe me stil të lojës, edhe me sjellje në publik. Edhe one, do me thonë, pak ma ndryshe, ta shdalin edhe gjeneratat e reja. Që ashtu? Që avancojnë futbolin, one kom shumë respekt për Afrimin o super trener. A i bjen kjo si... Respekt për to. Po, respekt. E kemi këtë shok edhe që ashtu e respektojmë kretë. A i bjen kjo si do kanktor që kanë krymë së lëkëndimin? E i kanë veç dy dorës me e gjysë, edhe që e gjysa anëllohet. Edhe kanë këtarë që dakik shkollës kojë t'i ka 60 dorës më në verë. A i bjen kjo që ashtu si a i më paska 4 tituj, e këta tjertë nuk kanë kështu tituj si Afrimi, po jënë të famshëme, jënë të mire, jënë sukseshëm. Edhe Afrimi është i famshëm, është... është i sukseshëm, nuk është... Vjen për i komunitetit, po, vjen për i komunitetit futbolit, ka kryo edhe shkollën, aja është një ndër trenerat e rallë që ka qenë edhe futbolist,
Edhe i shkollum si trener, do me thonë fakultet. Se kanë qenë trollë, vërtet. Po, por te na me thonë drejten, pak po nënçmohen, do me thonë, trenerat vendor. One i mbjetoj se... Gjallë që gjallë më. Po, këtë të ve, që... Po, kësë trajtë. Po, këpëtan, edhe... Tash po vin trenerat e huj këtu, po jo që po kanë ai sukses të madh, do me thonë, dhe për mendimin tem, një trener i mirë është so kua informata. Na jemi shumë trenerat mirë se na e njojmë ligën, po vin trenerat e huj deri për marin vesh, ligën deri për njofin lejtart, kundërshtart. O merë ko shumë. O merë ko shumë edhe... Rezultati kërka heq. Edhe zakonisht nuk kam pas rezultati, do me thonë. Edhe një pytje... Edhe mani, po të pek ngujmë një kongë nga onë edhe Frosina, që i kemi këtu gjdo emision Frosinën. A zi po presim. E cila që po këndonë shumë mirë edhe shumë komente, komplimente, po merë tanë kohën. Edhe po duke të bukur. Edhe po, edhe duke të bukur. Gogja. Po. Pja prish pak që i faru ku mropa se kërës për din, cili i kofë në këtë shkurta. Edhe që kjo pytje për shkojmë pro me kongën. A preferuat seks para lojës apo pas lojës? Thojnë që Maradona gjithë para lojës pas ka bo seks. E kishe ku ka mirë mas lojës, jo me hup energji. Unë i di që dënohën. Dënohën, e im shërin hotele si lojnë. E vjen gruja vetë, poshtë, a im balkon lojtori. A i qitë me cica. Lojtori. Badjova ti mshelen dhe, ma i bëva ki mshën gitarës. Lejtari. Qfar përgjigje ki për qëto? Se normal që më nëshme hu. Dikujna i bënë mirë, dikujna i bënë keqë. Më dhonë, varët prej tipit, edhe më varët prej... Edhe më varët aty masanena prej intenzitetit, se... Qyshe ke bua? E ke bua, veç. Vëdhe. Unë e në heri kom pas do nja tri gola, kër jam kon lejtarë, po në kom pas bo seks para lojës. E më kom përshu shumë. E mas lujës t'i dhove një dy gulla tjera. Që se t'ka zhej. Halo më përmenin. Po dhe, këtë varët prej. Varët prej. Mënyrën që shë bën. Ka shumë faktore. E marin shumë drejt. E marin a është mirë me bo, a mës me bo. Unë besoj që njerit qa ka të qef duhet me bo. Besoj në lirin e pak u feshme. Sepse veç ajo ta jep një farë kreativiteti pa limit. Si t'ja njës, përc, ndërprejsh atë, prish që tët, ta prish kreativitetin t'ja e ke po, na shqiptarët shumë pak jena kreativit. Shuj më s'falë ti, re, më s'falë. Zdin ti, po ka dole me linë, linët po njerë, qa din ti breve, e kur jem gonë one? Po vesh trajner, apo t'kujtohët komtare e Kosovës, kur pa të ndeshje që ishin të mbyllun të karantinum, që dullën disa fotot portierit me një femen, në Merald, më falë njëse në përbëjnë. Po, ka qenë një, dullë një foto, po, Masanena u spekulu shumë për atë foto. Po, ka ndodhë dhe ndëshkime që janë dërmarë nga FFK-ja për këtë foto që ka dollë, gabem tash atë si me qusë. Po, normalisht që mas pari kur grumbullot, komtarja dykon nuk është mirë me pas persona të tretë heqë. Me thonë, stafi komtarës, ata të... Papi, bjen që duhet me pas femna, dhe me thonë, që s'kanë drejt me bukur gjo asë natën. Api, bjen që kjo? Që është tu i bjen, definitivisht, i kumë po, edhe në Sheraton, edhe ku do të qitë vendosën në Kosovë. Po, komtarja jonë atër sëkon, atër, komtarja jonë sëkon... Komtarja ju në sëkon forma të rritë si me femna, si pa femna njëtë atë rezultate, sëkon të i ka posë rejë. Kam të për rezultate. Ka posë rezultate, ndash që javë kondush, ndash mësë javë, ndash rrën, ndash drinë me marë që e i ti mujshin. Pa për rezultate heshë, atë ja ka njën fojnë qasojnë, nëse pas ka dole, ajo, ka po problemi ma. Bile së mbrojt jaj. Pesimist edhe për të ardhëmën, edhe me këtë trajnerin e rria. Dre ma bëjshin futbolerat. Jo, trajneri... Ljumete, Robert. Të shumë ku përshka. Qa rezultati kishe ti? Jo, valla i kun po, që është në Sheraton edhe dyqysh... Si Simburg, më do këtë ashtë sot ditrinë aty anekni, normal ata përfitojnë për i këti profesioni, për i këti sporti. Pa, dyshem. A këtan edhe të ashtë njeri. Po,
Këndo që i kumë taku, që i kumë pak maja rona për këtë nëja, dhe me qavë qelë shasuj që të që këtë, këtë bardhë. Me i syve të kemi u dalë. Pak hajgore, i përshëndesim këtë sportistat dhe shqy që i kemi. Edhe, para se me ndëgjur një kongë nga onë dhe Frosina dhe bendi i Robi Plokët Kurdon vetë, e kemi pjesën e dytë të sponsorave që s'kem qare pa i përmen, shqy që i kemi, ujë idea. Qfar ja, pa ujpen, une tash kum fillu se i e kum kuptu që që kjo Dea, kur kam bot testet... Hajde, pëthojnë adhe na që Dea e pijim. Po që dhe, deri vun, komenu që një ujë tjetër është i mirë, min, është Dea i ka bo analizat e gjokët, ja kanë bët Deas, po të ka dhe qene që ka dhe më të kushe ka, ka pokën. Po, ka dojnë maj mirë. Kështu që i përshëndesim të gjitha ta që e konsumojnë ujnë Dea. Uni Cosmetics, pa përdor, në esen kështu për floke, për lkure, për sana përdor. Ne. Po, i kom përdor, që ato sugar bear, po. Sugar bear, po. Edhe ko gjatë mire, ko gjatë. Se thojnë mas që të bënë thmija në këne, flëk dë pësone, që apo dhja në këne. E kumë popi vetës mu ketë në zilat të batën ro. Në pa të boqit në mëtërin. E, ushqim, isme të ja, ta, a i ringothi ushqimit, a rrush të ashtë të s'ki nevoj, se ti mu futbaler si. Po edhe, si trajner, dush me koni pregaditën shumë. Bruna. Jo, unë e ha, nuk e kam, dhe më thonë, nuk e kam probleme dhe jam gurman, ma po. Shumë e shia i ushqimin. Veç, tash dhe më thonë, nëse donë me konë, non stop i koncentrum, ti skuzon me konë undë. Qa është? Skuzon ti me majtë. Skuzon me po dieta e sene. Skuzon ti me majtë dieta, ti dush me hongër mirë, dush me pi mirë. Që shpirt jam, disa të pësën e gjentën, ti shka pasta fastat, po të kalëzaj. Të knoqin. A i ha makaronat. Asha zotin, Robert zdia mu i se këna pas pasull të shpia. Puni mesët e vartë. E kumë po që i peliv dënë që të pasta fastën pa e provu. Asha zotin provoj e lirështë. Pa e provu nuk e lo. Ja e mirë, o shumë. Që edhe një piron. Që urime. A e të njështë atë vicin. Që shkën një plok. Mi bu analizat, ha? Edhe një kontrol, edhe kontrolën e doktorit, thotë. A, po, edhe ja e pruveta, qëka është aja me urinën, thotë, dush me më falë, se për ditë ongër. Se ku këtë ongër. Po, e thotë, urinën a e s'il ljoke, edhe më ndë, na i bojmë analizat. Po, s'po do kështë kështë për vjetët uja. Shkën aja në shpe, edhe thotë, ha, ljoke, që a thanë të doktore, që shëshe? Ta doktore, fort njëri, edhe ma dha që të ma boni që urime. Se ka njëri, po, për pasta, jënë shumë të mirë edhe shumë të shpejt edhe shumë kualiteti kanë. Kështu që, kur s'ki pasë në edhe të zbetë therin telefon. Që dhe këta sponsora, Robert, ku pile një porët, kështu. Pasha, zhë, që veç të pashku, 20 vjera, pasha, pritëm, e no. Gjoja, pritëm. Po, që të Farukin, pi Ukrajinës është dhe këna ble. 30 vjera, transporti. Da më shparblemo. 60.000 këmë dhonë me mësu Shqip. Edhe proj Riskomi është një agjensjen për marketing nga diaspora në Kosovë. Kush dënë mi reklamu biznesit e tyme në Kosovë, mëni me fojnë me qita Riskomin. Edhe unë sot e këmë marë një dhurat NT41. A keni në Rismet për qëta? Ja, së pas të. Unë e jo. E qëta është ta letëzaj. Kjo është një antibakterial që i zhduk të gjitha infekcionet të kënjeriu dhe është i vetmi në bot që i zhduk e shiriakollin, po. Është formula e ajtene krasnicit, po motrës të miku tim, që më ka dhuru sot këto, që është e patentuar në Amerikë dhe mund të në gjeni në këtë numër. 044-558-557. NT-49. Si ti bën 44 jetë, mos kini mojnë përdojtë. Dejnë 41, që në ti këna pështu e. Këmë pështu. E, Ismet, apengojmë kongën, edhe mani po këthejmë, edhe me ka një pytit letë,
Qa që arrivë ti? Shkurë, shkurë. Se patu të në theke, se të ku me di që më bënë. Ajde, shkojmë pro me kongën nga unë dhe Frosina. Ju pëlqej konga? Kogja. Po Ismet? Robert, bravo e qoftë. Bravo e qoftë. Është bend shumë i mirë dhe Frosina kënon shumë mirë edhe sonte e zgjedhëm qëtë kongë masi ju patëm juve dy mos aferë se zakonisht kënonëm kjo veç vetë. Dhe vetë vjen pi gilonit. Nuk e ka problem. Ka një dy gilan gjikë të në bend. Dhe për Gentën, Gent, një pytje Ismetit kështu, sonë e lidhje me futbol s'kam. Okej, po me që
e njohim trajnerin si shumë motivus që është ndaj lojtarve. Unë e kisha pyetë, kishte qenë në vend të selektorit kombëtarës Kosovës, Alan Gires, tash ndeshën gojja të rëndësishme që e kanë para kualifikimit për botror, qka ju kishte thonë lojtarve në fush, si kur tishe në vendin e ti. Mirë rejnë është asik shërrej. Mirë rejnë është asik shërrej. Gjokjerin ose mikur. Se fytje e rogë shë. Punën e parë që e bëj, kur shkoj në për ekipe, na ngojna shumë muzikë. Jemi shumë të lidhën me muzikën, për shembol, para stërvitjeve, para ndeshjeve. Edhe këta rinia nuk po dinë, në jullëshej muzikove tona, për shembol, Dire Straits, jullëshej Phil Collinsin. Ata nuk i njojnë, Shaka Khan, ata i njojnë ta... Apo ju pëlqenë? Po është diçka, ata njënë diçka për e rëtë parë, se nuk i ngojnë, se ata... Së janë qësë që e gjeneratë. Nuk janë që e gjeneratë. Edhe ngojnë edhe kongë patriotike. Po se tje pak... Aja të nëzitë të mashtë dëvezë. Dëvezë, është e vërtet që dëvezë. Ta shti... Shumë pytje interesante. Pytje interesante, zakonisht lejtartë parandeshës du të mi u thonë me fjallët matë mira, po që ata jënë me të vërtetë, jo që ata me të besu ty që ti u thu fjallët mira. Për shembol, i thuni lejtarit, hajde shpik sot dishka, me na kvalifiku. Për shembol, i thuni lejtarit që lëftën shumë, ti e loani ekipës tonë, ti dush me në animu sot jash zakonin shumë. Ose do kur? Ose do me thonë është ndeshje. E që ati lejtarit që i kështë e thonë shpik diçka, ose do kur? Cili kështë me qenë pikë të të në lejtarve që i ka Kosova? E Don Zhegrova ose Milot Rashica, Miloti halo nuk po të mujnë me asë gjithë formulen Milotit. Edhe Don Zhegrova është super form. Ta shi kemi lejtarët që krejt po lujnë për ekipit ty në dhe krejt janë form të mirë. Po, gjatë mirë. Edhe, aty në dyve i kësha thonë, hajde ju një super talenta shpik një dishka me na kvalifiku. Edhe krejtë në fund ju thu, keni dy rrugë, apo dëni me një histori, apo dëni me njofë dikush përjetësisht, apo dëni me metë dhe lejtarë që keni lujtë futbol. A bërtet gjatë krejtë që ti... Ty më së shqipë të që është shmisjet është. Po, fikse, a këshë mujtë me na demonstru që të Europi që të fjallë që shu këshë thonë lejtarëve në zhveshtore. Apo dhe tjetër konse në zhveshtore e te ka vish këtu... Po, që aty për më duke t'i bojnë mua betit, këtë të zhveshtore, a i bojnë këtë që ashtu edhe në parfima. A dhe një muzikë pak si si Money for nothing. Bërë në esovë që i nështu nën lejtore. Tu më së ditë në esë. Pe qëli bobën e birav, me respektu bobën e fëtbëllit, ismet bobën. Para me ndobre, unë e të shakë që sashë para se me në botë të qatë, që shakonë unë e trajnerë. Qa kështë e burë Robert Timber? Qështë kështë stimulu? Djemë hapë një sytë, fitën e lujë ndoshit me qima së lujës në isë. O, këtë kështë e thonë. E të në Zhegrova, të hi nërbori, si më rëtë. O, të dojë, të kështë më dhe këtatë. Ku jenë femnat? Ma, Kajgore, së është late night show, me gjithë respektin që kam nga Gentën edhe Frosinën, se na jemë këtu meshquj. Qysh e kështë e bo? Më shuqë tash me... Po dhe po, jo. Do të me aktru. Iskenoj, do të me aktru, unë jam i dopt në aktrim. Do të me orë natyrshë. I vjen që ashtë të që. Që këta e futbalirat, që pire në së bërë bërë atit 20 minute. Hap një të pat. Patrisi e do Zhegrova. Patrisi Kozjako... Patrisi ko fiziku për futbol. Po, futbolist. Ma maqo. Po. Edha i Faruki, po për kështu në Sony PlayStation. Po, vot, ta sos futbolin. Jesë, po në gusim që qashtu, ajo vjen pej shpistet, vjen atërsh. Nuk më nëshme me aktru.
Faleminderit shumë që ishit sonte. Faleminderit Robert, shumë më dhe pritje. Robi kur don vet, Zoti ju rujt, suksese në punë ty gjend. Edhe ty, shumë suksese. Edhe ty Ismet Baba, faleminderit shumë që ishit. Ju përshëndesim të gjithë shikuesve, sidomos diasporën. Mos na lësh Zoti pa ta Ismet. Mos na lësh Zoti. Amen. Është vërtet. Shifemi të dielën tjetër. Ky emision u mundësua nga Bira Lashko. Baba këtu.